Përshëndetje të nderuar teleshikues, takohemi së bashku në studion e hapur, do të flasim për një tjetër tematikë, padyshim një tjetër ftuar, kam kënaqësinë kem të ftuar në studio komisionerin avokatit popullit zotin Arben Shkëmbaj. Faleminderit që në studio ke pranuar ftesën për të qenë në këtë bisedë së bashku. Faktikisht, për hir edhe të interesit publik, vëmendja është e përqendruar e gjitha në Shkodër, por besoj edhe mbar opinionin shqiptar tek ngjarja e cila ka tronditur mbar opinionin në jetimoren e Shkodrës. Në shtëpinë e fëmijës nga 6 deri në 18 vjeç në Shkodër, një ngjarje që përmes prokurorisë u bë publike, por një rol të rëndësishëm ka pasur institucioni i avokatit popullit. Po, ju faleminderit për ftesën. Zyra e avokatit popullit në kuadër të punës saj normale ka marrë shkas për të trajtuar problematikën që ka të bëjë me mënyrën e trajtimit të fëmijëve në shtëpitë e fëmijës në tërë territorin e vendit, në 6 shtëpi e fëmijëve, pasi u bë publike nga media rasti i dhunimit të një fëmije 3 vjeçar në shpinë e fëmijës në Durrës. Avokati i popullit ngriti një grup pune me ekspertët e tij më të mirë, të cilët janë marrë me trajtimin e problematikës së fëmijëve të nën seksionit për drejtat e fëmijëve dhe inspektoi të gjitha shtëpitë e fëmijës në vend. Midis tjerë dhe shtëpinë e fëmijës në Shkodër, ku konstatoi shkelje serioze të mënyrës trajtimit të fëmijëve. Por materiali avokatit popullit i cili më pas ju referua prokurorisë së rajonit Shkodër për ndjekje mbrinte deri në momentin e dhunimit të ushtrimit të dhunës nga personeli që shërbente atje. Më pas avokati popullit të gjithë materialin që ka grumbulluar gjatë tyre inspektimeve e ka në përpunim e sipër për të përgatitur raportin përfundimtar në lidhje me respektimin e drejtave të fëmijëve në të gjitha shtëpitë e fëmijës në vend. Dhe konkluzionet do t'i bëj publike në momentin që do t'i paraqesë këtë raport institucioneve kompetente apo kuvendit të Republikës, në të cilin herë pas here paraqesim raporte të veçanta për shqetësimet që ne konstatojmë gjatë punës sonë. Sa kohë ishte institucioni avokatit popullit që ishte ndoshta në dieni të këtyre ngjarjeve, sepse besoj nuk është një punë një ditore apo një javore e këtij institucioni për të nxjerrë këto rezultate, qoftë edhe sa i takon dhunës ndaj fëmijëve. Kur ka nisur puna për evidentimin e plot? Zakonisht punojësit e avokatit popullit që merren me problematikën e fëmijëve, jo më pak se një herë në 3 muaj, kryejnë inspektime rutinë në për shtëpitë e fëmijës. Kuptohet që në varësi dhe të mundësive tona, pasi ne kemi një staf relativisht vogël, prethër, ekspertët tanë bëjnë gjithse dhe rrët 25 veta, të cilët duhet mullojnë tërë problematikën e drejtave të njerëzit në vend. Dhe nën seksioni që mbetet për problemet e fëmijëve përbëhet nga 3 veta, 3 ekspertë, për fat ato janë gra nëna, pra që janë të familiarizuara dhe vetë me problematikën, veç punës, po dhe jetës tyre të përditshme. Dhe herë pas here bëjnë inspektime në këto shtëpi fëmijësh. Në të kaluarën puna jonë ka qenë e përqendruar kryesisht në kushtet e tyre, pra për përmirësimin e infrastrukturës, pasi ajo është e para që bie në sy. Ndërsa mënyra e trajtimit të fëmijëve në këto qendra është një natyrë më specifike, kërkon një urim më të thelluar dhe më profesionale. Do dhe psikologë që t'jenë marrë me problemet e fëmijëve. Dhe pas problemet që janë bërë publike në media, në ekipet që u morë me inspektimet dhe me intervistimet e fëmijëve në përkëto qëndra, u shtuan dhe psikologë që ne kemi në përbërë të njësie tjetër që mërët me trajtimin e problemet dhunës në burgje. Pra u kompletua grupi me psikologë, me mjek dhe me ekspertët juristë që ndjekin këtë problematikë në vazhdimësi. Por e thashtë njerë që në basi ngjarjes që ndodhi në Durrës, avokati popullit ngriti një grup më të madhë, më kompleks, dhe intervistoi qoftë punonjësit, pra mënyrën e rekrutimit, qoftë mënyrën e funksionimit, qoftë edhe problematikat që kanë këto shtëpi, që duhet thënë që kanë dhe nevoja për mbështetje financiare nga institucionet e tyre përgjegjës,
Njëkohësisht, ne gjykojmë se ka nevojë edhe për përmirësime të karakterit ligjor, pasi varësitë e dy fishta kanë rezultuar problematike, ku më shumë luhet me hedhjen e përgjegjësisë nga njëra palë te tjetra, nga pushteti vendor te shërbimi social. Dhe fajin bëtet e tim dhe kusurët i paguim pasaj fëmijët që në dhe në vlerësimin tonë, ashtu sikur se në vlerësimin e mbarë shoqërisë shqiptare, gjykojmë se duhet kushtuar një kujdes akoma më i madh. Mund ju them se sot, po ta krahasojmë për shpenzimet që bën shteti shqiptar për të kujdesur për një të dënuar në burgje, konsumohet 450 euro në muaj për person. Ndërkohë sikur gjysma e kësaj shume të shkonte për kujdesin e një fëmije, ndoshta edhe do të kishim një shoqëri më të shëndetshme, pra në rritjen e tyre, pasi vetë mënyra dhe problematika që ata kalojnë nëpër këto shtëpi me stresë, sjellin edhe personalitete apo fëmijë pasaj me probleme që bëhen akoma më problem në moshat madhore. Në këtë kuadër, ne kemi ndërmarrë këtë iniciativë dhe do të dalim me përfundime konkrete, jo vetëm me rekomandime të veçanta, siç kemi bërë për secilin rast apo për secilin shtëpi fëmijësh. Por do dalim me rekomandime konkrete dhe për përmirësime ligjore dhe për çfarë do të rezultojë nga kjo mënyrë e trajtimit të çështjeve. Do të shkojmë, është një pyetje faktikisht jo se lidhet drejt për drejt me funksionin tuaj, me punën tuaj të përditshme, por në perceptimin tuaj edhe si qytetar, sa e rëndë është kjo ngjarje që ka ndodhur në Shkodër. Faktikisht ngjarje të tilla ndoshta mund të jenë rezultuar më përpara, por bumi mediatik apo jehuna që mori një ngjarje e tillë e bën akoma më të rëndë një situatë të tillë. Kjo është një situatë shumë e rëndë. Zyra e Avokatit të Popullit funksionon në Shqipëri prej vitit 2001, pra relativisht e re, dhe struktura që merret me problemet e fëmijëve më së shumti ka qenë bashkëpunim me OEF të ndryshme që trajtojnë problemet e fëmijëve, siç është Save the Children. Por rast të këtill, ky ka qenë rast i pa precedent, sidomos mas problematikës që doli dhe në vijim, mbasi u morë qështja nga prokuroria, është një situatë shumë e sikletshme, si qytetarë, rrëth parë si prind, por edhe si punojës që meremi me respektimin e drejtave dhe lirive të njerëzit. Është një këmban alarmi për vetë sistemin në Shqipëri që merret me këta fëmijë, me fëmijët jetim në qendrat rezidenciale të tyre? Në opinionin e zyrës tonë, sikur se thash më parë, duhet që shteti të kujdeset shumë më tepër, të investojë shumë më tepër. Gjykojmë se nuk është një numër i madh që trajtohet nga këto qendra. Në raport me popullsinë, themi që është një numër relativisht i kufizuar. Dhe shteti duhet të ndaj më shumë burime financiare, burime njerëzore për të kujdesur për këta fëmijë, për të plotësuar edhe atë çfarë fetë jeta e tyre u ka privuar. Pra nga mungesa e familjes. Në një farë mënyrë shoqëria duhet për këta duhet përkujdeset shumë më tepër. Nisur edhe nga kontrollet që keni bërë në qytete të tjera të vendit, ka raste të ngjashme të dhunës në shtëpitë e fëmijëve në Shqipëri, duke mos u përqendruar vetëm tek Shkodra, pasi janë një pas një faktikisht në Shkodër, qoftë tek fëmijët deri në 3 vjeç, abuzimi i edukatorëve, por nga ana tjetër edhe tashmë një tjetër qendër rezidenciale. Keni informacione që edhe në vende të tjera të Shqipërisë ka situata të tilla? Pa dashur për të zbuluar atë raportin tuaj. Jo, në inspektimet tona raste të dhunë nuk kemi konstatuar. Më tepër është ka të bëjë me mënyrën e trajtimit të këtyre fëmijëve, se sa dhunë e drejtë për drejtë fizike. Kjo për faktin se edhe në rast se ka raste dhune, në rast se nuk e kap në një kohë të shkurtër, vetë shenjat zhduken me kalimin e kohës. Dhe duhet që edhe të kesh një informacion, ndërkohë që fëmijët e kanë të vështirë të komunikojnë qoftë me ne, qoftë edhe me të tjerët. Pra, për ne partneri madh dhe i rëndësishëm mbetet media që informon. Pasi ato inspektimet tona janë të karakterit rutinor dhe ne aq sa konstatojmë ato inspektimet tona të programuara, por nuk mund të programosh çfarë mund të ndodhi në një periudhë caktuar.
në këto shtëpi fëmijësh. Por ndoshta për të vazhduar me këtë temë gjatë ditës së sotme, faktikisht është mbajtur edhe seanca gjyqësore ku është dhënë edhe masa arrestit për kujdestarët, por edhe për ish-drejtoreshën e shtëpisë së fëmijës në Shkodër, ku të paktën nga dhënat që janë bërë publike për mediat, sepse seanca është mbajtur me dyert mbyllura pa pranimin e medjave, por nga kontaktet që ne kemi marrë nga gjykata e shkollës së parë rrethit në Shkodër, edukatorët kanë hedhur poshtë çdo akuzë që është ngritur ndaj tyre. Mund të krijojë një problem në gjetjen e fajtorëve, sepse dikush duhet dënohet për këtë situatë apo për këtë skandal që ka përfshirë shtëpinë e fëmijës në Shkodër. I takon organit të akuzës tash të provojë çfarë ju ka rezultuar nga ato veprimet e para hetimore, por mendoj se pavarësisht nga lëvizjet e herpasershme të personelit, evidentohet koha dhe momenti kur kanë ndodhur këto ngjarje të shëmtuara, kështu që nuk ma do mendoj që të jetë e vështirë për organin e akuzës që të përcaktojë dhe të vërë gishtin mbi personat përgjegjës. Një përgjegjësi e madhe në opinionin tonë qëndron mbi ata që i kanë drejtuar këto qendra. Pasi ata janë përgjegjës jo vetëm për punën e përditshme të tyre, po dhe për varësit e tyre, dhe mënyrën e përzgjedhjes se si i kanë bërë këtë personel të cilët kujdesen për fëmijët. Por gjithmonë ngelet në vlerësimin e organit të akuzës. Pavarësisht nga rrezikshmëria shoqërore që mund të mos përbëjnë më mbasi ata janë larguar nga puna, po është një vepër e konsumuar në kohën kur kanë ushtruar ato detyra. Dhe duhet përgjigjen, siç përgjigjen gjithë në punësit e këtij shteti para ligjit kur rezulton që kanë shkelur një ligj apo kanë cënuar drejtat e tjerëve. U flasim për një tjetër temë faktikisht që në Shkodër shpesh herë ka qenë shumë e ndjeshme, por duhet pranuar që sa i takon fenomenit gjakmarrjes ka pasur hapa pozitiv apo më mirë themi është lënë disi mënjan duke vazhduar atë rutinën e përditshme duke mos përballur me një fenomen të tillë. Keni pasur një takim sot në qytetin e Shkodrës. Cilat janë hapat që po ndërmerr institucioni i avokatit të popullit ndaj kësaj plagë shoqërisë që vazhdoi të them është e ulur këm kryq në Shkodër, edhe pse të paktën shoqëria civile, institucioni i avokatit të popullit dhe organe të tjera po mundohen që të luftojnë një plagë të tillë. Avokati i popullit ka trajtuar këtë problem që në fillim të krijimit të si institucion duke parë si një fenomen që cënon të drejtën themelore të individit, siç është ajo e jetës. Është fakt që problematika e gjakmarrjes ndër vite ka njohur një kurb zhvillimi dhe rënje dhe nga statistikat zyrtare, gjithmonë nga statistikat zyrtare pasi organizmat ndryshëm, OJF të ndryshëm, japin të dhëna statistikore që edhe në opinionin tonë nuk janë të vërteta, këto bëhen për shkaqe nga më të ndryshmet. Realisht ka një rënje të numrit të ngjarjeve për gjakmarrje ose për hakmarrje. Edhe më parë kemi konstatuar dhe nga statistikat që ka dhënë policia e shtetit shqiptar, të bëra publike dhe të raportuara në organet përkatëse, vitin e kaluar nuk është regjistruar asnjë rast vrasje për gjakmarrje. Ne e konsiderojmë si një gjë shumë pozitive, ndërsa problematika që lidhet me vrasjet në vitet e kaluara, me autorët e tyre vrasjeve, me personat ngujuar, me gratë ngujuara, me fëmijët ngujuar, mbetet problematike, pasi është një kosto e madhe për shoqërinë dhe njëkohësisht mënyra se si edukohen dhe rriten këta fëmijë që sot janë ngujuar, janë krijon premisa që në të ardhmen të krijon probleme dhe shqetësime për shoqërinë përveç barës dhe kosës që duhet për të kujdesur për ta, për arsimin e tyre, për krajën e tyre, pasi ata nuk sigurojnë do të mjetet për jetesë, për problemet e marrjes kujdesit shëndetësor, për problemet e qarkullimit të tyre të lirë, e tjerë. Ne kemi zgjedhur Shkodrën, pasi Shkodra është qendra më e rëndësishme e veriut në opinionin tonë, jo se Shkodra e ka problematikën më të madhe, problematika e gjakmarrjes edhe si pas statistikave, shtrihet në 6-7 rrethet të vendit. Mirë për në Shkodër operojnë dhe disa OJF që e kanë trajtuar këtë problem. Realisht kanë qenë shumë aktive. Po unë gjej rastin të falenderoj operatorin Kolombo, që ka qenë një partner shumë i vlefshëm për ne.
Ne në bashkëpunim me ta kemi organizuar disa aktivitete. E kemi trajtuar si një fenomen që me gjithë se në rënje, por për derisa ekziston, ne duhet mërimi derisa ai të eliminohet. Ne kemi vazhduar të ndjekim këtë problem veç shqetësimi që ka shoqëria shqiptare këtu në raportin e Këshillit të Evropës vitin e kaluar. Ky fenomen është prekur dhe në atë raport. Shprehimisht duhet ta citoj. Sa i përket drejtës së jetës, thotë raporti, gjakmarrja mbetet një problem shqetësues me gjithësinë në shkallë të kufizuar. Dhe ky problem ka të bëjë drejt për drejt me objektin e punës së avokatit të popullit. E drejta e jetës është e drejta themelore që ne mbrojmë si institucion. Gjithashtu ne vitin e kaluar kemi pasur shqetësime edhe nga partnerët tanë europian, pasi një numër i madh shqiptarësh në udhëtimet e tyre mbi këtë kaos janë larguar për të kërkuar azil. Duke përdorur edhe këtë element si justifikim, por Shqipëria konsiderohet vend i sigurt dhe nuk mund t'i afrohet strehim i çfarëdo lloj forme në vendet e Bashkimit Evropian dhe kjo që në një moment caktuar u bë një shqetësim i madh nga aplikantët shqiptarë nëpër Evropë sa institucionet evropiane hodhën dyshime mbi vlefshmërinë e lëvizjes tonë të lirë në Evropë. Gjithsesi, duket sikur shteti shqiptar nuk pranon ta njohë një fenomen të tillë, një situatë që gjakmarrja ekziston në Shqipëri. Duket sikur kërkon të qëndroj larg këtij fenomeni, duke mos marrë ato hapat e nevojshëm për ta luftuar, sepse duket sikur janë vetëm organizatat, institucioni avokatit të popullit dhe kaq, nuk ka një partner të tretë në këtë iniciativë. Po, kjo është e vërtet, pasi ligji për krijimin dhe funksionimin e Këshillit Koordinues të Luftës kundër Gjakmarrjes, megjithëse është bazuar në iniciativën e shumë viteve përpara, që në vitin 2005 është miratuar një ligj i tillë, nuk kanë marrë hapat e tjera plotësuese që ky ligj të zbatohet. Pra janë në ligjin vendosur tre detyrime që qeveria shqiptare, Këshilli i Ministrëve duhet të nxjerrë akte nënligjore që ligji praktikisht bëhet i zbatueshëm, të ngrihet ky Këshill Koordinues i cili do të kryesohet nga Presidenti i Republikës në cilësinë e personit që përfaqëson unitetin e vendit. Mirë po, fatkeqësisht zyra e avokatit të popullit në vimësi që nga viti 2012 ka ngritur këtë shqetësim, ka kërkuar në kuvend, ka kërkuar në Këshillin e Ministrave, akoma nuk ka gjetur zbatim. Është nxjerrë një urdhër për ngritjen e grupit punës, që e kryeson te zëvendës ministri i punëve të brendshme, por nuk ka prodhuar asnjë gjë dhe nuk ka asnjë akt në zbatim të ligjit. Ne këtë e shohim si një problematikë serioze. Kam përshtypjen si ekspert i fushës, pasi në rrethet e juristëve ka edhe një opinion tjetër, të cilët mendojnë që duhet hiqet nga kodi jon penal referenca e gjakmarrjes apo jakmarrjes si rudimentet të një kohe të kaluar, ku ata që përfaqësojnë këtë ide janë të prirur të thonë që është i të kaluar si fenomen dhe nuk ka pse ekziston kodin ton penal. Ky është një debat ndërmjet juristave. Në opinionin e zyrës avokatit popullit është që duhet të qëndrojë ende pasi përderisa ekziston si fenomen. Fenomeni ekziston. Dhe ne duhet të bëjmë punën tonë edhe të përpiqemi që të influencojmë në opinion me qëllim zhdukjen e këtij fenomeni. Pastaj të shohim mundësinë për të hequr nga kodi penal referencat ligjore të cilat kanë japin vendime tash prandaj atyre që kryen krimet në cilësimin juridik të gjakmarrjes apo hakmarrjes. Do të shkojmë gjatë muajve më parë, faktikisht avokati i popullit zoti Totozani ka pasur një takim edhe me banorët e përmbytur të zonës së Shkodrës. Një dëmshpërblim që vjon prej vitesh, ngelet pretendimi kryesor i atyre banorëve shpesh herë në protesta në rrugët e Shkodrës, duke drejtuar kryesisht kësaj qeverie, por duke mos gjetur asnjëherë mbështetje, të vetëm tek institucioni avokatit popullit
paktën edhe nga kontaktet që unë kam, ka një besim që mund të arrijnë të marrin atë që i takon. Keni një uri dhe si po shkon një çështje e tillë, a mund pretendohet që të ketë një zgjidhje për dëm shpërblimin e përmbytjeve 2010-2011 përderisa ekziston edhe një vendim i Këshillit të Ministrave për një gjë të tillë? Po, është e vërtet, edhe kur erdhëm para disa muajsh, kur ne organizuam ditë të hapura në qytetin e Shkodrës, u takuam me ta banorët, ashtu si kurse u takuam dhe me banorët që kishin objektet e tyre pranë Pranë stadiumit, stadiumit. po, ne i morëm shqetësimet e tyre, kemi bërë punën tonë, praktikat për kace, ja kemi adresuar institucioneve më të rëndësishme të shtetit, në opinionin tonë, ato vendime qeverie duhen zbatuar, për deri sa janë marë, ato duhen zbatuar, nëse ka probleme lidhur me saktësinë atyre dëmeve, ekzekutivi shqiptar ka detyrimin ta përcaktojë edhe një herë nëse do të jetë e nevojshme, por ata duan dëm shpërblyer. Ai është fakt që janë përmbytur, janë shkaktuar dëme dhe shteti ka përgjegjësitë e tij ligjore, ka si gjithë shtetasve, ashtu sikur se ju kërkon që ata të kontribuojnë me taksa me tatime, ka dhe detyrimin ti dëm shpërblej ose të rregulloj mënyrën e dëmshpërblimit të tyre në një nga format që mendohet mbi bazat ligjore dhe sikur se kanë gjithë vendet aty ku ne dëshirojmë të shkojmë, vendet e Bashkimit Evropian. Do të vazhdojë institucioni i avokatit popullit të jetë avokati i qytetarëve ashtu siç e përcakton edhe vetë ky institucion. Po, një mik i madh i Shqipërisë ishte ambasadori i nderuar Arvizu në një nga ato aktivitetet tona, tha ju duhet të përpiqeni dhe të jepni zë atyre që nuk kanë zë. Dhe ne vazhdojmë të i përmbajemi ligjit me cilën funksionojmë, por dhe inkurajimit që na kanë dhënë partnerët ndërkombëtar, cilët kanë qenë mbështetësit tan kryesor në punën tonë dhe në përpjekjet tona për realizimin e drejtave dhe lirive të qytetarëve të këtij vendi. Institucioni duke qenë një institucion kushtetues ka pasur një pavarësi nga kryesisht nga pushtetet. Dhe është përpjekur dhe në gjykimin tim ka pasur edhe një staf të kualifikuar që mendoj në kushtet tona ka bërë mirë punën e tij. Unë falenderoj shumë që ishit në studio, prekëm disa prej temave kryesore, e di se ndoshta mund të kemi shumë për të diskutuar, për efektet e të minutazhit, por besoj kur jeni sërish në Shkodër, jeni të mirë pritur, diskutojmë këtë studio për problematikat, por edhe për zgjidhjet që presin qytetarët. Ju falenderoj dhe juve për intervistën. Ju urojmë punë të mirë. Nëruar teleshikues, kjo ka qenë Studio A për ditën e sotme. Ju falenderoj që na ndoqët. Pashmë pafshim.